Mirëmbrëma të nderuar televizionistë, mirë se erdhët në emisionin kendveshtrim këtu në radiovizionin Adrianet. Unë sot jam me Arben Tafajn, nën kryetarin e Partisë Agrare Ambientaliste. Zotë Tafaj, mirë se erdhët në emisionin kendveshtrim. Mbrëmë dhe mirë se u gjetë. Do ta nisim me truezën e zhvilluar së fundi mes partive të vogla në lidhje me kodin zgjedhor. Sipas jush, çfarë impakti pati kjo truezë? Në fakt kjo nuk është trueza e parë në historinë politike të Shqipërisë. Mbase është tureza e parë mbas zgjedhjeve të qershorit, por ky nivel tavolinash vazhdimisht është shtruar dhe në një farë mënyrë partitë vogla shqiptare kanë synuar vazhdimisht të jenë pjesë e diskutimit të kodit zgjedhor në Shqipëri. Mirë po, gjatë gjithë le të themi takimeve, mbledhjeve, përpjekjeve të tyre për të ndikuar në kodin zgjedhor, për hir të vërtetë është parë se pak kanë qenë influentiv në si thua, në ndryshimet pozitive të kodit zgjedhor. E kam parasysh faktin se prej shumë vitesh këto parti kanë dashur të jenë si thua pjesë e zgjedhjeve ku shqiptarët të shihnin si alternativë edhe partitë e tjera përveç dy partive kryesore. Në fakt nuk ka ndodhur kjo gjë dhe për hir të vërtetës kodi zgjedhor ka ndryshuar vetëm atëherë kur gustoja shija apo interesat e partive kryesore të Shqipërisë kanë ndërhyrë apo kanë dashur të bëjnë ndryshime. Vetëm atëherë ka ndryshuar kodi zgjedhor. Kjo për shkak se partitë e vogla nuk është se janë të gjitha të njëjtit spektër apo gjejnë gjuhën apo janë bërë ndonjëherë bashkë të gjitha. Përkundërzi, të vetmen pikë të përbashkët kanë pas ndërhyrje në kod dhe ndryshimin e kodit. Gjë të cilën partitë e mëdha gjithmonë kanë mundur ta shmangin këtë lloj goditje do thoj apo këtë lloj fronti, pavarësisht se ajo që ishte re do thoj unë që ishte pjesëmarrës që zoti Kokdhima kësaj herë, domethënë me zgjidhjen ishte zoti Ngjela si dhe zoti Milo, domethënë që për i vërtetë zoti Ngjela, zoti Milo kanë qenë edhe në tërezat para zgjedhjeve, pse jo mund të quajmë risi edhe mos pjesëmarrjen e përfaqësuesve të partisë Lëvizje Socialiste për Integrim, po nuk ishin prezente zoti Shej apo të Partisë Republikane. Pra në një farë mënyre partitë në pjesëmarrjen në parlament mungonin në atë tërëz. Në një farë mënyre duket sikur aty shkojnë partitë të cilat e shohin se diçka duhet të bëjnë për të riformatuar, le të themi, kodin zgjedhor në mënyrë që në zgjedhjet e ardhshme të kenë mundësi të përfaqësohen edhe ato në parlament. Unë të mendoja se qa mund të kërkohet në kodin zgjedhor, këtu nuk është thjesht çështje e partive të vogla, pse jo, më vjen shumë keq që i them këtë çështje e zgjidhin partitë e mëdha. Fundi kjo çështje e shqiptarëve. A janë shqiptarët të përfaqësuar të gjithë në parlamentin e Shqipërisë? A janë të zotët shqiptarët që vota e tyre të mos devijohet, pra të mos votosh një parti, le të themi, të djathtë dhe vota të shkojë tek Partia Demokratike, të mos votosh një parti të majt, të alternativës majt dhe vota të shkojë tek Partia Socialiste, se në fundit po të ishte kështu, atëherë ne do ta kishim qartë apo politike shqiptare që kishim një sistem bipartiak, edhe shqiptarët e mblidhin si thush mendjen dhe dim që kemi dy parti gjithsej. Por fakti që ligji, kushtetuta e Shqipërisë lejon dhe alternativa tjera, lejon dhe forca tjera politike, atyre do e quaja pa vënd që një shqiptar të votoj, le themi, partin agrarë ambientaliste dhe votat i shkoj partisë demokratike. Këtu, këtë deformim i vullnetit të shqiptarit, besoj, i zjedhësit shqiptar, besoj se është dëmshme jo për politikën shqiptare, po për shqiptarët vetë të cilët nuk e shohin vetën përfaqësuar në atë forcë politike të cilën ata votojnë. Ju vetë, për çfarë sistemi jeni, zoti Tafaj? Shiko, do të ishte e tepërt që të pyeteshe gjithë se cili për çfarë sistemi je, sepse unë kam qenë pjesë e diskutimeve, debateve për më shumë se 20 vite. Është pas diskutimi, po diskutohet. Jo, jam dakord. Themi është e tepërt sepse duket sikur secila forcë politike, secili politikan duhet t'i japi guston e vet, duhet t'i japi shijen e vet, pse jo edhe mënyrën se si zgjidhet. Jo, nuk është kështu.
po ju them në 2005-ën politika shqiptare le të themi ka bërë të pamundurën të krijoj këtë kod zgjedhor që kemi ne sot, ta adaptoj do thojsha me lloj-lloj metodash. U mor Dehonti, u mor modeli spanjoll, morëm i çerek modeli grek, i çerek modeli ku diun francez dhe bëm një amalgam që ne sot e kësaj dite nuk e dim tamam s'ka sistem të pastër të zgjedhjeve. Pra, nëse do pyetë gjithë secili, secili mund t'japi një shije të vetë. Unë do thojsha që drejtësisht pra me drejt Zotit, kjo punë zgjidhet vetëm që çdo shqiptar votën e vet ta japi atë natë forcë politike që do. Pra, nëse do të kërkojmë një sistem majoritar, apo jo, mund të kishte edhe një korrektim proporcional kombëtar ku të gjitha shifshin veten pra të përfaqësuar në parlament dhe pastaj gjithse cilit krijon të koalicionet dhe të jepte, si të thush, verdiktin e atyre votave të votuzve që kishte marrë. Fakti që kjo çështje është shtuar që në nisje të sesionit parlamentar, a tregon që palët janë serioze për ta shkuar deri në fund këtë reformë? Jo, fakti që nisi që tani kjo, do më thonë, ky debat u hap tani, tregon që partia demokratike është interesuar të bëjë ndërhyrjen në kod. Sepse në qoftë se s'do të ishin dy forcat kryesore, nuk do kishim një zhurmë të tillë. Ose do kishim, por do të kishim një debat shterp, si kur se ka ndodhur dhe para zgjedhjeve. Sepse një muaj e gjysëm, dy muaj, dhe më thonë, deri kur s'ka duna afatet ligjore për të ndërhyrë në kodin zgjedhor, këto parti ishin dhe kishin, le të themi, parashtruan, le të themi, po këto gjëra që shtrohen sot. Kush ishin? Votimi dhe numërimi elektronik, pjesëmarrja e emigrantëve në zgjedhje, korrektimin proporcional kombëtar, le të themi po këto muhabete kanë qenë në për të ndërhyrë. Por për sa kohë që nuk ishin të interesuara as Partia Socialiste, as Partia Demokratike, debati mbeti shterp dhe mbeti këtu ku është. Kalojmë pak tek qeverisja, si e vlerësoni kabinetin e Rama? Për të vlerësu kabinetin e Rama, pak makjash ka përdorë kryeministri tek ministrat e tij, le themi ministrat kryesor i kemi përsëri në qeverinë Rama 2. Tendenca për t'i tkurur ministrit si ju duken? Nuk do të thot absolutisht asgjë. Tendenca për t'i tkurur do të thot sundimi me dorë të fort, me më pak njerëz besuar të ti, pra ku ai nuk ka nevojë të ketë 17, 18, 19 ministri sa pati, për shkak se edhe për të largimit të LSI-s ati u shtun numri i ministrave që do kishte, dhe tkurja ose përmbledhje në të njëjtën dorë të dy deri në tre ministrive, sikur se ka bërë, nuk tregon gjë tjetër veç se sa një tendencë për të forcuar, le të themi, ushtrimin e pushtetit, edhe për ta grumbulluar pushtetin në pak duar. Shoh, domethënë, një le të themi, një ashpërsim të drejtimit, po përgatiten për të le të themi, për të ndërhyrje në sistemin ekonomik të vendit. Gjithsesi është herët për me thonë nëse le të themi janë në sensin e duhur apo jo. Ka startuar faktikisht përse përket gjobave në biznesi dhe më të nërës shkeles. Por vetë më te përse sa startimi gjobave, vetë le të themi toni kërcënus i ministrit ekonomisë për të që do t'i hyjet nga mëj madhi dhe të këmëj vogli, a thu se të gjithë biznesmenet janë fajtorë dhe të gjithëve do t'i, të më thonë si punë ati mësusit që thotë do t'i kontrolloj të gjithëve do e fusë në provim dhe s'ka për t'kalu as një klasë, se di unë kush jeni ju, në më thonë kjo paragjykimi on blok i gjithë biznesit si kur t'ishin kriminelë, si kur t'ishin njerëzit më të dëmshëm të këti vëndi, mund duket paksa një gjuhë ashpër, një ton që parashikon ndërhyrje të ashpra në ekonomi. A do t'jetë e mirë, a do t'ketë shruk, kemi pasë çdo gjë që nisë me fushatë, bëtë në formën një fushate, nuk ka rezultat pozitiv. Me aksion mund bëtë një kanal,
kur futen, le të themi futet gjithë fshati apo futet I grup vullnetarësh për të bërë një kanal, mund ta bësh me orë pune, mund ta bësh me ditë pune apo ku diu se çfarë, me metra kub, por që të kalosh në skaner gjithë biznesin e një shteti apo pse jo dhe pjesë të tjera të ekonomisë, mund duket diçka e sforcuar, por Zoti na qit me hajër. Si e pritet të zgjedhin Zotin Ruçi në kryet parlamentit? Shiko, Zotin Ruçi e kemi pas prezent në politikën shqiptare. Me ky acarimin në këtë moment që më tepër një moment reflektimi për të tregu se përveç Zotit Ruçi ka edhe shumë të tjerë që na rikthejnë, le të themi, atë memorien e para viteve të 90. Unë besoj që as pjesa e politikës shqiptare që se thush artikulon kundër Zotit Ruçi. Po edhe pjesa e shqiptarëve nuk është se kanë gjë personalisht me te, por le të themi Zoti Ruçi I kujton shqiptarëve pikërisht atë kohë të vështirë, të cilët ne po mundohemi ta hedhim pas, por për fatin e keq akoma nuk po hedhim dot pas, qoftë për sa I përket pasojave, qoftë për sa I përket edhe memorisë historike tonë. Ne akoma jemi në kushtet e dëmshpërblimeve të përsekutuarve politik, pra akoma si kemi mbaruar ato punë, akoma nuk e kemi çuar në vend, le të themi, ndjesën morale të pjesës së shoqërisë kundër një pjese tjetër, dhe ne sot e kuptoj shohim kryet parlamentin Zotin Ruçi, që unë personalisht nuk kam asgjë personale me te, po besoj dhe politika s'ka gjë personalisht me te, përveç se sa simbolit që ai përfaqëson pra pjesën e para 90. Si shihni zhvillimet brenda Partisë Demokratike? Ka patur debate kohët e fundit lidhje me leadershipin? Ka folur edhe Zoti Berisha lidhje me këtë gjë? Tashi, unë besoj që të flasësh për situatën brenda Partisë Demokratike, duke qenë pjesë ose jo e asaj partie, unë besoj që është detyrë e çdo shqiptari të djathtë e bllokut të djathtë. Pra, pavarësisht se unë nuk jam pjesë asaj partie, gjithsesi e ndjej për detyrim të flas, ta ndjek jetën e Partisë Demokratike, sepse e shoh që është në historikisht ka qenë dhe vazhdon të jetë në krye të bllokut opozitar. Gjithsesi, besoj se pika kyçe e debatit është nëse në Partinë Demokratike do të vazhdojnë të ekzistojnë, pra do të vazhdojnë të gjallojnë rryma që nuk përputhen me drejtimin e Zotit Basha, apo duhet të jetë përsëri dora e fortë e përjashtimit atyre njerëzve që përfaqësojnë një mendim ndryshe, dhe Zoti Bashka me gjithë pjesën tjetër të Partisë Demokratike duhet të vazhdojë kështu sikur se vazhdon. Sigurisht strategjinë e kësaj pune do ta zgjidhë vetë Zoti Basha, do ta kenë ata që kanë, le të themi, vulën e kësaj pune, por në gjykimin tim si qytetar I Tiranës, po pse jo edhe kryeqytetar, do thoja, unë jam I frymës liberale, ku do thosha që Partia Demokratike duhet kishte vend për të gjithë aty brenda. Mos harrojmë që jemi gjithë larguar nga ajo parti, kush për një arsye, kush për një arsye tjetër, dhe se atëherë kur Zoti Berisha I thirri gjithë dhe I futi gjithë në një pavarësisht se kishin shprehur qëndrime të ndryshme apo kishin ide të ndryshme, vetëm atëherë Partia Demokratike fitoi. Kemi drejt themi, duke bërë një vështrim retrospektiv, që a do t'i duhet Partisë Demokratike t'i përmbledhë gjitha resurset e saj? Pse jo, dhe këto fraksionet e këtyre partive të vogla që themi ne, filan parti apo filan parti, cilat janë një pjesë të djathtë dhe një pjesë të majta, pse rrinë jashtë? Të thuash që janë puro alternativa politike, unë nuk besoj se janë të tilla. Në fundit, Partia Demokratike, si kurse dhe Partia Socialiste në blokun e majtë, I përmbledh gjitha këto alternativa, ku më shumë, ku më pak. Atëherë, si do të munden ato të përafrohen, tek Partia Demokratike, kur thohet që para zgjedhjeve nuk ka koalicion, por ka përqasje pozicionesh, apo një deklarate e nënkryetarit partisë Mosgavizu dhe Paloka, ku vetë Zoti Basha thot fraksione përsa kohë tje mund nuk ka, atër çdo thot që gjithse cilit punoj parcelën e vetë, ku shkon e djatha shqiptare, si do fitoj e djatha shqiptare, kur akome janë krejtësisht pa qarta, gjithë fusha e lojës, ku janë pa qarta gjithë pozicionet e gjithë se cilit, dhe që të mos harrojmë se të djathët
e kam pasur shumë të vështirë të mlidhen të gjithë në një çati të vetme dhe unë nuk besoj që të djathët e vërtet apo aq të djathë sa ka Shqipëria janë të përfshirë në çatin e Partisë Demokratike. Ka shumë të tjerë që sillen poshtë lart në forca të tjera, në përrrymë të tjera, flukse të tjera politike, të cilët duan starin e tyre. A rrezikon të fraksionohet ende Partia Demokratike? Nuk besoj me këto deklarata që ka fraksionimi, mund të ketë përjashtime, por jo fraksionime mrena grupit parlamentar. Është herët akoma dhe fraksionimi tani nuk është se e dëmton në mënyrë fatale Partinë Demokratike. Do kemi përsëri një katër vjeçar ku Partia Demokratike ka mundësi të rikuperoj energjitë veta, të krijojë sinergjinë e mrenshme për ta çuar përpara, për ta vendosur aty ku duhet Partinë Demokratike. Shikoj, Partia Demokratike ka dy misione. Ka misionin e vet si parti politike, ke antarët e saj, të cilën është detyruar ta luajë, por ka edhe një mision ke e djathtë shqiptare që do të udhëheqë gjithë të djathtën shqiptare. Në rast se ajo nuk luaj qoftë të parin, qoftë rolin e dytë, ajo kurrë ndonjëherë nuk ka bërë misionin e vet historik. Ndaj kur unë pranoj një pyetje të tillë si duket situata mbrenda Partisë Demokratike, e quaj veten nën atë ombrellën e madhe të djathtës shqiptare ku gjithë secili duhet të luajë rolin e vet. Po nëse vetë Partia Demokratike nuk arrin ta kryejë misionin, atëherë gjithë ato përpjekjet e tjera janë përpjekje domethënë të pafruçme. Atëherë nga Partia Demokratike kalojmë tek Partia Agrare Ambientaliste, si është situata brenda saj? Partia Agrare Ambientaliste ç'është e vërteta pat një rezultat të pa dëshiruar dhe të pa merituar në zgjedhjet e fundit. Kohët e fundit një fjalim në parlament, domethënë që ka shkaktuar mjaft debate, domethënë të premten. Të kujt? Të? Ishte një përfaqësuese nga Mirdita, domethënë që folin në parlament. A sigurisht, po, e ndoqa. Jo, unë desha të them diçka. Që rezultati I zgjedhjeve të qershorit për Partinë Agrare Ambientaliste ishte rezultat krejtësisht I pa merituar dhe sigurisht I pa dëshiruar. Aksidentalisht ne u përfshim, le të themi, në atë rrokupujën që psoi e djathta shqiptare ku për hir të vërtetës më të ndëshkuarit doli Partia Agrare, e cila kishte edhe strukturat e veta, kishte edhe përfaqësimin e vet në të gjitha qarqet e Shqipërisë dhe ne ishim përgatitur që nëse do të garonim të vetëm apo në një koalicion me të djathtën shqiptar, me Partinë Demokratike, ne do të ishim me të vërtet jo vetëm përfaqësuar në parlament, por edhe me grupin ton parlamentar. Gjithsesi, kjo nuk na bën as pak të jemi pesimist, ne le të themi natë sikur se përdoret zakonisht politike kemi ndez motorët, pra ne jemi në prag të asamblesë kombëtare tonën, madje kemi caktuar edhe një datë para prake, cilën do shumë shpejt do ta bëjmë dije, ku do të nxjerrim, le të themi, do të bëjmë analizën e zgjedhjeve të kaluara dhe do të nxjerrim detyrat për të ardhmen. Sigurisht ky proces është një proces tashmë për fat edhe I gjatë, sepse do t'i nënshtrohet gjithë kësaj periudhe, le të themi, katërvjeçare të mandatit të kësaj qeverie, por që besoj se le të themi eksperjenca e para qershorit do të ndërthuret, pse jo dhe me ambicien e ton edhe të prurëve të reja, sepse vazhdimisht shohim që në të kundërt që mund të mendoj dikush që njerëzit mund largohen apo ta shohin, përkundërzi ka njerëz shumë të interesuar dhe njerëz që vinë afrohen çdo ditë tek partia jon. Kjo për shkak se ne treguam dhe vazhdojmë të tregojmë, po treguam që jemi një parti e hapur, një parti që luajmë me njerëz në terren, pra nuk jemi parti lider, sikurse ndodh në shumë parti tjera, sikurse e pati unë. Do vazhdoni të qëndroni djathtas? Shiko, qëndrimi djathtas në një farë mënyre buron natyrshëm në linjën tonë politike, sepse vetë Partia Agrare dikur ka lindur në gjenezën e saj, është një parti e djathtë, e latifundistëve të mëdhenj. Më vonë, pastaj duke u përfshirë edhe partitë e gjelbërta, duke pas edhe politika të tjera, kaluan në qendër, le të themi si ashtu. Por le të themi pragmatizmi politik, i cili nuk
fillon dhe mbaron ke partia agrare apo tek një parti tjetër, por fillon e mbaron në gjithë linjën politike, kudo në botë, do të na orientojë të shkojmë atje ku rradh parti përgjigjemi kauzës tonë, të përgjigjemi atyre që na votojnë dhe na mbështesin dhe pastaj pse jo edhe pragmatizmit politik. Të falem, falenderoj që të kisha sot misionin këtu vështrim. Faleminderit. Të nderuar të shikuesh, ishim në studio me zotin Arben Tafaj. Unë ju leta kemë sërish të mision në ardhshëm, bashkë, natën e mirë.